Prag tragedie në Shkodër, ku është shembur mbi kalimi i këmbësorve të kura e Baçalëkut. Bepin Kolvataj na jep detajet në lidhje telefonike. Bepin, të përshëndes. Të përshëndes. Në fakt një ngjarje e rëndë, siç e tha dhe ju, prag një tragedie në hyrje të qytetit të Shkodrës, në atë që është arteria kryesore që e lidh Shkodrën në pjesën tjetër të Shqipërisë, ku rreth orës 12 e një 10 minuta shëmbur pra mbi kalimi i këmbësorve, duke fatmirësisht mos shkaktuar pasoja në njerëz, por që natyrisht është një ngjarje e rëndë për të cilën grupi hetimor, shërbimet e policisë, shërbimet zjarfikse dhe antipronari rrugëve kanë nisur punën në drejtimin e prokurorisë për të zbardhur të plot shkakun e kësaj ngjarje. Në një njoftim paraprak që policia e Shkodrës ka dërguar më njëherë pas ngjarjes, është deklaruar që kjo shëmbje pjesore mbi kalimit ka ndodhur vetë, pra pa dhënë specifikime, por në hetimet e para në vendin e ngjarjes rezulton në fakt që shëmbja mbi kalimit ka ardhur pas goditjes që ka marrë nga një kamion i cili po transportonte një eskavator në këtë zonë. Pra ka qenë momenti kur e ka goditur bazamentin e mbi kalimit dhe më pas ka ndodhur shëmbja e këtij të fundit, që fatmirësisht është mbyllur pa pasoja në jetë njerëzish. Tashmë po merren në pyetje pikërisht persona të cilët kanë qenë dëshmitar në vendin e ngjarjes, po merret në pyetje drejtuesi i kamionit dhe në të njëjtën kohë janë sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë të disa bizneseve aty përrreth, të cilët e kanë filmuar këtë moment të ngjarjes për ta zbardhur të plot dinamikën. Vetëm në pak minuta pas rrëzimit të mbikalimit, në fakt u hap një debat i fortë lidhur mbi rrëzimin e tij, vetëm për faktin se pak muaj më parë ky mbikalim u dorëzua i përfunduar pas një rikonstruksioni që u bë pikërisht nga ministri i shtetit për sipërmarrjen e Dona Bilali, dhe që natyrisht për këtë arsye u ngritën edhe pikë pyetje mbi sigurinë e tij, nëse ishte realizuar apo jo siç duhej investimi. Por nga ky hetim paraprak rezulton që shëmbja ka ardhur pra nga goditja e mjetit të tonazhit të lartë, çka natyrisht ka qenë edhe shkaktare për të krijuar shkëputjen që më pas ka sjell shëmbjen e mbikalimit. Natyrisht prej orës 12 kur ka ndodhur ngjarja, për më shumë se 60 minuta në këtë pjesë të rrugës hyrëse dalëse në drejtim të Shkodrës është shkaktuar një trafik rënduar, për shkak se policisë rrugori është dashur të operojë vetëm në njërin sens të rrugës për të kthyer në normalitet, po them qarkullimin rrugor, dhe që natyrisht tashmë do të vijë puna për ta zhvendosur tërësisht të mbikalim dhe për të hapur rrugën për qarkullimin normal të automjeteve në këtë zonë. Kjo është një proces pune që natyrisht do të kërkojë kohën e vet, pasi ende në zonë ndodhet grupi hetimor që po përmbyll të plot dosjen sa i përket kësaj ngjarje, që fatmirësisht do të thonë u mbyll pa pasoja në njerëz, sepse mund të kishte rezultuar fatale për vetë orën kur ka ndodhur dhe për vetë faktin që është një segment në cilin kalojnë të gjitha automjetet që drejtohen drejt qytetit të Shkodrës, atyre që hynë dhe dalin drejt pikës së kalimit kufitar të Muriçanit, por edhe për shkakun se ndodhet një zonë të populluar, siç është lagja Baçalëkë Shkodrës, një nga lagjet më të vjetra të qytetit, ku thuajse në çdo orar të ditës, por dhe të natës, ka lëvizje qoftë të këmbësorëve, qoftë të automjeteve, që mund kishte rezultuar natyrisht një ngjarje të rëndë. Qartë, Bepin, falenderoj për detajet e përcjella drejt për së drejtit në studio. Mirë, ne do të shkojmë në hapësirën kushtuar marketingu, të rikthehemi sërish pas pak.